Vritet kryebashkiaku në Zvicër, policia areston gruan e tij e dyshuar kryesore për ngjarjen e rënd. Një person është ekzekutuar në Zvicër. Sipas mediave të huaja, bëhet fjala për Martin Stager, i cili është kryebashkiaku i Lauter Burunen. Lajmin e konfirmoi zëdhënësi i tij, i cili u shpejtron ditur nga ngjarja ndodhur. Në momentin e mbritjes së shërbimit urgjencës në shtëpinë e tij, 69-vjeçari kishte ndruar jetë. Policia supozon se e dyshuara kryesore është bashkëshorti, e cila supozohet se i ka shkaktuar kryebashkiakut plagë fatale. Ajo arrestua disa orë më vonë në këtë zonë pas një kontrolli, tha policia. Sipas njoftimit, 58-vjeçaria gjermane ndodhet në paraburgim. Policia nuk ka dhënë asnjë njoftim të mëtejshëm për sfondin e krimit apo natyrën e plagëve, por zhvillohen hetime të gjera. 69-vjeçari ishte antar i SVP-s dhe u zgjodh kryetari bashkisë në vjeshtën e vitit 2014. Ai ka lënë pas një djalë të rritur nga martesa e parë. Siç raportojnë mediat, ishte aktiv në klube të ndryshme duke përfshirë edhe kryesimin e klubit lokal të Skive. Ai gjithashtu shërbeu si kryetari i shoqatës tregtare.